Arrit Brunfeste 2019 në edicionin e tij të dytë. Festivali më i ri në qytet, Brumjetës, ngre si pari në datën 15 korik. Mjeshtëria e gatimit del nga shtëpitë kështjella të qytetit të Gurt, së bashku me këngën, zakonet dhe rritet që kanë shoqëruar atë në shekuj. Gatimet e shumëllojshme të traditës do të ekspozohen dhe shijohen përmes panairit të kulinarisë, ndërkohë që rritet dhe këngët do të shpalosen e përjetohen përmes interpretimeve të artistëve popullor nga Tirana, Elbasani, Tepelena, Mallakastra, Erseka, Krava, Janina, Gjirokastra. Bëhuni pjesë e edicionit të dytë të festivalit Brumi i Jetës. Në këtë fest të madhe, marrin pjesë me gatimet e tyre edhe mjeshtrat e kuzhinës shqiptare, Matriona Shahini, Naim Bashmili dhe Armando Kikino. Por mos harojmë edhe mjeshtrat e këngës dhe valles. Rriti Brumit në dasmën Gjirokastrite do të vijë përmes interpretimit të këngëtarit Arjan Shehu dhe grupi Ergjëria. Le ta festojmë së bashku ditën e hyrjes së Gjirokastrës në UNESCO. Sofra e festivalit Brumjetës do të jetë shtruar në Odeonin e qytetit pranë mbashtesës së Teqes, ditën e hënë 15 korik, ora 19:30. Ju mirëpresim!